nesër unë kërkoj mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, në të cilën do t'i kërkoj kryesisë, duke vlerësuar këto zhvillime, epokalen Kosovë si dhe këtë angazhim për të qartësuar, për të zbardhur të vërtetën mbi vrasjen e heroit pluralizmit shqiptar, për të mbështetur drejtësinë, drejtën e drejtësisë në Shqipëri të Shteteve të Bashkuara, kthimin e Partisë Demokratike në parlament dhe angazhimin e saj të plot për konsolidimin e demokracisë në Shqipëri. Natyrisht që kjo do kaloj në përmjet procedurave, pra unë do t'i kërkoj kryesisë që të kërkoj mbledhjen e këshillit kombëtar, dhe pas mbledhjes këshillit kombëtar, konferencën e jashtëzakonshme, por unë mendoj se dhe qëndroj plotësisht në këtë pikpamje, kam besim të madh se antarët, aktivistët, militantët e Partisë Demokratike, drejtuesit e saj, do të mbështesin plotësisht nismen e kryetarit të Partisë Demokratike. Lajmin për rikthimin e partisë së tij në parlament, lideri demokrat Berisha e ka arsyetuar me premtimin e dhënë nga ambasadori amerikan Frohwick, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë marrë përsipër zbardhjen e vrasjes së Azem Hajdarit. Berisha nuk ka bërë komente nëse do të paraqitej në prokurori për të dëshmuar rreth kësaj çështje, por bojkoti ishte një sëmundje që na u imponua, ka përfunduar Berisha.